Të duhet edhe nja 300 vjet të lumturohesh, ta aq djeg e shpirtin. S'bëhet lumtur parja, po dashnia e shpirt. Ah, po, po, dashnia, dashnia, atë që ti s'e ke dhe s'ta jep dot, se e ke me pakic, i vogli im ti. Pse s'është e I vogli im ti. Një finaliste, kur fiton, domethonë, nuk, nuk, nuk mush me flejt pi gzimi. Kjo, Ajo s'është e gëzuar. Kjo ja ka fut Po gjumë s'është me e pa që krevet, u shku krevet e kom pa prom. Po ta thash ta kjo mbram. Se dashnia është ajo që e fiton bigun. Dashnin, kur të fiton dashnin e ke fitu zemër bigun. Që kaq, ti duhet me to, Je tu tregu amator jo, ose je tu lujt atë lojën, je tu lujt politikën. Duet po foli jo që ka fitu bigun. Duet me Rozin, kjo ka fitu. S'është e vërtet kurrë. Po si pas... Që kaq? O zotëri, me ku i ke dyshimet mos e di të... Ej! Krejt për Gerta Gixharin ka bo, o bob! Le këto stila, bob! A e kupton se çka je tu thonë se kupton, bob? A di çka je tu të qitë për goje? Vllachko, tradhtaren, bespremen, o zotëri, nuk e do kërkush. O zotëri, a kupton se çka je tu qitë? Çka? Denigruese, a është denigruese? Duhet, me Rozin Arabin, mbroj kartën e gruas, dhe pastaj nga që nuk e pa që është në nivelin e veta kartën e gruas, Duhet me Rozanën e Gerta, ti ke lujt me diçka, me diçka që s'ja ka dhënë Zoti, ti ke lujt ja ke përmend. Dhe më përmend mu ofendimin që s'ke fytyrë fare me ma përmend. Pastaj, e more vesh se ça surprize, ça dhurate erdhi. Dy super skandal ofendime këtu, po boll. E pe shumë mirë se ça erdhi nga produksioni, edhe dhuratë nga Zoti taman, dhe ti pastaj gjete fytyrën t'i dalësh pa edhe i thosh urime. Aman. Boll, mos fol me Rozën.